që tani të thëritet. Ky po se ka pasur pra personi i tij. Është ajo ngërçi, është ajo ngërçi. Prandaj do të trajtoj formën e tij. Dua të bëj edhe një dua të bëj pyetje prapë nga publiku. Kemi po kemi një dokument. Dua të jo koment ndaj ose na shaj. Të flas dokument. Dua të flas mbi dy standardet. Ata që janë të majorancës, edhe pse ka akuzë ndaj tyre, se ka prova, hetohen të lirë. Këta që janë të opozitës, edhe pa akuzë, arrestohen, dhe aq më shumë liderët e dy partive më të mëdha të opozitës. Më nxirni pak në ekran përgjimet nga dosja SPAK për Plarent Ndrecë. Foton. Urojtjet kjo që kam dhënë këtu. Gjon Radovani, mi mbrëma Plarent nga raporti i KLSH-s mbi kontrollin që ka bërë tek ju, a mund të merret pasazhi ku KLSH konsideron të saktë procedurën e projektimit të komisariateve? Nëse po, kujt mund t'ia them për këtë raport? Të paktën për këtë pjesë të raportit. Mirupafshim. Vazhdojmë bisedën 8 janar 2021. Gjon Radovani. Ciao Astrid, folëm në telefon me Plarentin, a i thotë se nëse Elena bën që komisionet të firmos se projekti zbatimit është konform projekt IDES, a i e ve firmen. Si shkres, vetëm me emër të ti nuk e bën, sepse së për firmos pas një komisioni. Nëse po i shkura Elenës dhe të them qëfar do më përgjigjet. Nga nga tjetër, Plarenti po më thotë se azijet me policin apo me ministrinë e brendshme. Ato që ai ka dhënë për projektin. Janë gatë dala dhe me një fjalë pret rimbursim. Nuk e zgjata, ti thoja se nuk i marr askujt leje për ta bërë gjë, se nuk ishte kuptim një diskutim i tillë në telefon. Vazhdojnë bisedat. Astrid Aligaj ka deklaruar, unë nuk di që Plarenti të ket paguar gjë në lidhje me edhe vazhdojnë. Prapë Gjon Radovani, 5 rëshorë 2021. Ciao Astrid. Nëse jene Tiran të akomin nga mbazitja vonë, sa po ndava nga Plarenti, unë sot nuk mundem se me duhet të shkoj në dasëm të vajzës e sandit për ndryshe, të hënën kur të dalesh nga puna. Edhe vazhdojnë, Astrid Alika, i përshëndetje Gjon, e lëmë të hënën. Është ngritur akuza për pa barazin e tendra për Plarent Ndrecën, deputet i Partisë Socialiste. Me akuz, për pa barazin tendra, është i lirë. Të tjerë të opozitës nën hetim pa akuz, janë në burg. Me akuz i... Kjo është një standard i cili... Po është ngritur akuz, është i pandehur. Sot është ngritur akuz. Po është Mani Pandehu, ka mbaruar hetimin. Sot, ka mbaruar hetimin. Ka mbaruar hetimin. Është i pandehur. Me gjithë të në rasi konkret, personë e hetim e të rritur si deklaru, se në të personë e hetim. Standard që po kërkon Zoti Peka, t'ja shpjegojmë në përsa i përket mënyrës se përdorimit të masave të sigurimit me një suficiencë të pa justifikuar, jo vetëm nga prokuroria e posaçme, nga tërë prokuroria e juridiksionit përgjithshëm në Shqipëri për sa i përket masës sigurimit të arrest në burg. Të gjithë kolegët dhe ne këtu, kur do e kemi thënë për studio, masa e sigurimit të arrest në burg është masa e sigurimit ekstreme kur asnjë masë tjetër nuk është më e përshtatshme. Aq më tepër kur kemi të bëjmë me personazhe të cilët nuk ndikojnë më në marrjen e provave sepse janë të gjithë me fjalën e shpara. Ti i fut në burg do të thotë që ke të bësh me probleme me vlerësimin e kritereve të veçanta dhe të përgjithshme të caktimit të masave të sigurimit. E thënë me pak fjalë, një ish president, një ish kryeministër për faktin e pozitave që ka, që ka një problem tjetër procedural. Për sa i përket mungesës së aksesit që ai ka për të prishur provat apo për të kryer një vepër tjetër penale, dhe ta mbaroj një moment. Dhe për këtë arsye, ai nuk mundet të jetë më i rrezikshëm se sa një person që është deputet, ka majorancën në pushtet dhe mund të ndikojë patjetër në kryerjen e veprave tjera penale. Prandaj mendoj që standardi i masave të sigurimit nga tërë prokuroria, sidomos nga prokuroria e posaçme, është katastrofë përsa i përket përdorimit të arrestit në burg si kusur për të bler buk. Ka dhe një problem ligjor që presidenti Republikës apo ish presidenti Republikës, kryeministri, dhe për të pyetur duhet të shkosh në zyrë. Është hequr, është fuqizuar. Po pra, ka qenë. Po ka qenë, është fuqizuar ajo. Që duhet të pyetur në zyrë për t'i dhënë një frymë. Pyetja presidentit. Pyetja presidentit. Pyetja presidentit dhe kryeministrit në zyrë. Jo më të kalon të masë sigurimi që nuk konceptohet.
Ashtu si që nuk konceptohet dënimi i një deputeti pa hequr mandati. Ku e kishe parti këte? Të dënohet deputeti pa hequr mandati. Nes, aty unë e kundështoj atë pjesë, sepse ajo është moment tjetër. Mandati dhe imuniteti është përsa i përket masës e gjimin të jetimi. Nuk ka lidhje me dënimi. Nuk kemi vujt nga vëndi pytjes ne. Fryma e kushtetutës, fryma e kodit procedurës penale, imunitetin e ka për masën e sigurimit. Dhe prokurorie thjesht, nuk është parë. Jo, po s'ka lidhje, e ka... Për mua është mendim tjetër, hajde të diskutojmë. Kushtetuta e ka të qartë, kodit procedurës penale e ka të qartë. Kufizimi i lirisë së deputetit, për dënimi nuk flet, dënimi kur merë dënimin deputeti, ka vetëm një pasoj i automatikisht humbet mandatin. Shko pra po, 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 po trim ke masat e sigurimit. Kërë masën, pa i bërë buon dënimi pa duke qenë deputet. Ja i filloj 3 dit, 4 dit, ishe deputetaj. Dhe kemi një problem shumë të madhë, që paralelisht heton dhe spaku dhe parlamenti. Dhe, priti, jo është tjetër problem. Për mua, kur fillon organi posaçëm, dhe të pushoj parlamenti, sepse nuk mund e shti, sa e të zbatojnë kodi procedurës. Ja pra, u thirë kryeministin komisionit i mordin senatorve, nërsa prokurorët nuk e thirën. Ku vëndi e thiri, dhe i din të bol të dhëna, sepse kanë dhënë sa orë kanë dhënë atë ditë. Që kanë drejtuar Jorida Tabaku. A ishte, do më nga gjitha jo seansë, nga ligjërata, që e mbrojti një senator, të lutem ta. Mbrojti një aferë, e cila përfundoi në penalitet. Jo mbrojti. Kanë firmuar 17 ditë. Po, pra po. Po, kanë firmuar. Dhe nga gjithë kjo seancë nuk u kuriozuan këta prokurorë ta thrasin se ai 4 orë dha të dhëna goxha të dobishme për hetimin, qoftë si deklarues. Këtu e kemi problemin ne, që nuk afrohemi dot atje. Tashti. Ky është problemi që prokurorët e prokurisë posaçme nuk janë kurioz të dinë se çfarë di kryeministri i Shqipërisë, se kryeministri nuk do kishte kohë të punonte kryeministër, do ngelin prokurorit posaçme, se për sterilizimin duhej pyetur, për incineratorët duhej pyetur, për listat e këtij çurbes fundit duhej pyetur. Prandaj s'do kishte kohë të mbetet. Prandaj se prezantimi mendon që prokurorët duan të han kohë. Prandaj se pyetim mos e thonë gjinat, fortë të punu. Po. Gjinave hynë... Që që i qyrë të marrin përvi e mos në bëjmë dëme? Do në mbete e aty, se a i ka djeni për qdo dosi. Po më në dri aty, që në bëjmë dëme atje. Kjo teoria që dhe unë kam drejt, dhe ti s'ke faj... Enton. E para një kësënari Shqiprinjën, nuk e t'im fare. Ishte me thonjë sa i qita. Shkoj në Luxemburg atje që takoj ata Varelin dhe Venezuela. Një javë në pushime e Italia. Se dhe fare në Shqipri. Asi e Bulgari. Asi të regon njëri u kush, që punon këmë. Kësë vjenë Shqiprimë. Unë të thashtë qërë mund pas punon. Kërë e ka Shqiprimë, e ka këshumë, nuk vjenë ndot. I vjenë ndot nga Shqipria që ka bërë i. Sa ka zbritur në New York, ku ka prenotuar një salë dasash për bërë një takim me emigrantë? Sa vjenë, nuk rinë Shqiprimë shumë se një ditë. Kërë vjenë? Një ditë një avë. 29 vjenë Belgjë, 4 ditë muaj e ka në kërë një. E kuptonë?